Edukimi i brezave pas luftës së dytë botërore duhet filloj nga diskutimi për përvoja dhe ngjarje të lagtarshme, thot Theodor Adorno. Dhe kur përvojat e lagtarit janë bërë grumbull rënojash, nga duhet filloj diskutimi për të rinjt? Republika e Spaçit është një lexim dhe interpretim i filmuar i vizitave që një grup studentësh të shkencave sociale pata në dhjetor në kampin Burg të Spaçit. Ati është vajtur me një ide shumë qartë që me sa kemi njërin e pakta nuk ka qënë një grup i til, një ekip pedagog, student, për të vajtur për të bërë një vizit thjesht dhe për të parë nga afër, jo për të gjuar atë që flitet zakonisht, jo për të lexuar, për të mos mjaftuar me atë që shkruar për Spaçin nga njerëz që kanë vojtur atë, por për ta prekur konkretisht si vend. Të hënave ose të mërkurave ndoshta e drejta, e vërteta, barazia kanë qenë në këtë vend realitet hijesh, si në mitin e shpellës së Platonit. Ja fillonte me emrin në listën e saj. Të rinjt mund të prekin diçka nga e kaluara, por qëllimi i vërtet i vizitës është që tek ajo që ka shpëtuar, të shohin llojin e demokracisë që kanë ndërtuar shqiptarët. E ndjeva tek momentet kur un pash muret dhe pash vizatimet që ishit burgosurit kishin bërë. Kishte mjaft gjëra, për shembull një vizatim që mla për shtypje ishte një televizor, sepse në atë kohë siç e dim aty nuk lejoheshin televizorët dhe ai momenti për të parë diçka në televizor ishte një ëndër për ato dhe këto ëndër këto e kishin pasqyruar tek muret e dhomave ku ata flinin. Prisja diçka më shumë, diçka më të mirë mbajtur nga vendi jon, gjithmonë si ku i lëmë ne zakonisht ose politika jon i lë pas dore komplet të vende që mund të mbahen më mirë, sepse këto janë ato çfarë na paraqesin ne si Shqipëri, këtë duan të huaj të shojnë tek ne, të lihen gjithmonë pas dore dhe janë të rënoja, vetëm rënoja, nuk ishte diçka që e simbolizonte, nuk ishte një kujdes, nuk ishte ndonjë tabel që ne mund udhëzoheshim ose mund të shihnim diçka më të veçantë, vetëm rënoja. Spaçi është bërë objekt tërheqës për të predikuar politika, përdorim që më shumë e mjegullon raportin ton me të kaluarën. Të burgosurit e vërtet unë mendoj që jemi neve dhe jemi të burgosur të ignorancës son, të padije son dhe jemi të burgosur të pafuqisë son për të ndryshuar, nga që mendojmë se duke sharë gjithmonë tjerët të është një lojë ndryshimi. Fakt ndryshimi duhet njësër gjithmonë nga vetja duke bërë diçka vetë dhe bazuar mbi atë pasaj mund të ndryshojmë ndonjë gjë. Për te i vlerave artistike, dokumentari Republika e Spaçit është një qëndrim e besueshëm kritik ndaj shtetit të djeshëm, po aq sa ndaj demokracisë dhe qytetarëve të sotëm.